të shkaktohet kaosi, të vriten pelegrinët dhe prektet dhe të paraqitet prap Kosova si vrasëse komunitetit sërb dhe ky grup të paraqitet si mbrojtës i tyre dhe pastaj të krijojnë edhe mekanizma tjetër tjerë mbrojtës të cilët ndërkohë do të vinin në ndihmë si qenë organizata tjera të shpallura të rrisë Severna Brigada dhe organizata tjera kriminale dhe në këtë mënyrë të krijohet me të vërtet një vatër krize në Ballkan e cila do të prezentohej në Evropë dhe në tavolinat biseduese si avantazh për Serbinë dhe Vučićin. Mes tyre mund të gjeni edhe instruktor të ndryshëm të një civil speciale, por edhe rusë të cilët janë të involvuar në gjithë këto operacione, sepse edhe nga e kaluara, dim që këto dy grupe gjithmonë bashkëpunojnë njëra me tjetrën, edhe në luftën e fundit në Ballkan, në Kosovë, ka pasur bashkëpunim mes Rusisë, paramilitarëve rusë dhe aty në Sërbë, por pse jo edhe tash në Ukrainë nga ana sërbe, po pse jo edhe në Kosovë, edhe në nëndorin e kaluar në barikadat u identifikuan pjestarët e Wagnerit. Edhe nuk përja shtot mundësia që mes tyre dje kanë qenë edhe disa rusë të involvumë, sepse në analizin e Institutit Octopus, në analizin e zërit, të cilin kemi analizuar edhe me ekspert njohës të gjuhës ruse, kemi arë në konkludim që mes tyre ka pasë edhe rusë që kanë folë në gjuhën ruse.